Hadi çu. Sayma kameran. شايفين اوقات كوش؟ O mirser, ani mir çeşeni örnani. Ani mir çeşeni örnani, ani mir çeşeni örnani, ani mir çeşeni örnani, ani mir çeşeni örnani, ani mir çeşeni örnani. Ani mir çeşeni örnani, ani mir çeşeni örnani, ani mir çeşeni örnani. Ani mir çeşeni örnani, ani mir çeşeni örnani, ani mir çeşeni örnani, ani mir çeşeni örnani. Ani mir çeşeni örnani, ani mir çeşeni örnani. Ay bir nam şişini, aynı nam şişini, nam şişini, nam şişini, nam şişini yordan ne şişini yer. Aynı mir alal şişini, nam şişini, aynı mir şişini mir sen, aynı mir şişini, nam şişini, aynı mir, nam şişiyeti, aynı mir şişini, nam şişini, nam şişini, aynı mir hadi git, gancın git, gancın buga. Mister Ahmet aynı mir. Hadi bir şişini, bir şişini, hadi bir şişini, Allah'tan bir şişini, Allah'tan bir şişini, Allah'tan bir şişini. Hoppa, ani mir çişini papa orada. Ani mir çişini orada, hadi oradan imlana. Faleminderit. Ozatri naim, ani mir sekar, mir sarakini prova keke kalablak. Atini kaçırya? Onu yam bie barleves. Bie barleves po. Mir bol. Onu yam mir shefa. Për mi shefa ja? Pa për mi shefa të më thonë qatë të mëne, ata pist. Edhe mi naserin? Edhe mi naserin, edhe mi krejt. Shkojmë. Autobus i mirë. Kena nderin që Autobus shumë i mirë, bashkë aeroplan, ha? Ja si aeroplan, për të kalëtoj, për kjo aeroplanave s'dojna me fletërue. Po, për shkojmë, hajde. Hajde për shkojmë të gjithë. Hajde se shkum, shofer gati jem gjithë, për sa me trakull, vitrashtë. Mirë dita, mirë se erdhe të gjithë në Odeon, jo po edhe në autobusin Barileva. Kështu pe fillojmë spektaklin këtë vit. E po kthehemi të gjithë në Kosovë, s'ka ma mirë se në Kosovë. Apo kthehemi në Kosovë? Apo kthehemi në Odeon? Në javët në vazhdim do t'jemi në autobusin ton derisa të mrrim në pikë në spektaklin tuaj Odeon. Në atë salën tër glamur që na pret në Prishtinë. Në më thonë kemi bredh, nga do që kemi bredh, s'ka ma mirë se në Prishtinë. O s'ka ma mirë se në Prishtinë. Vërtet po kthehemi, a? Sa i bukur është kthimi. Kthehuni, Thretpeja, Drenica, Dugagjini, kthehuni. E mos me lini, kthehuni, Teuta, o në Prishtinë. E ti ku pa kthehesh? Ti ku pa kthehesh? Ljepç. A ti Ljepç apet, kur qysh të në rëna? Ja, Ljupçin, si Ljupç ke kam një halza me Ljupçin. Unë kam u kthy në rreth e për Prishtinë. Na po kthehemi, tash qa na pret aty, përveç na pret emisioni e dën, na pret edhe kredia. Tjetër? Tjetra, qaj penzion, dohet për dy pjesë, njëna kredi, njëna në hapa. Qysh pension, po ti kur je nis me shku jashtë, ku ke kësa i vja, djali, ja? Djali mi ka qu parë krejt, mi ka qu për 2 muj ditën deti, full hade. Ku najtë në deti? Najtë në plosh, këtë deshkëm najtë najmë, jem bozi si futave që në zborë ka erda. Po? Zonë zborë kur t'na prish dhe kësh, kështu me fjallë me. Kush ta prishi, Salihja? Që sa li bëdolla, po ke bëdolla. Prish mati! Se ma mirë me morë një lëpa t'je me njëllë, se që ma kitë farë bëdolle, a dhe njëri plosh veshëm hërën boni. A qështu ka najta? A qështu ka najtë hërën boni. Shtu m'ja reklamu të dërgonar. Po pasha shpirë. Trupin tem vish për i lirë e ka sot 7 e 4. Sofi, mos, Se ke morë të se në të për barileves, ca ka tej. Shdoj po m'na i vran jesë. mos. Jo, E po bash mirë. Ma kulturë. Ja me kulturë është pratë shumë salën serveti, me t'ja rozë gojën putës këmet. Pa qute me falë pa, më të rëtheku me hjeka s'ka me leo. A kanë dhonë qëta në esen që pi përmeni a vish hajtë? Gjithmonë kanë Gjithë thënë. bojë të mua hajtë, për bajak. Aj ke go bobës të në që korsonive dreshi borë. Salin. Fëmija që kime po që shtë e fëmija sot. Fëmija je për, që qa për të me pa di që si pile.
për çfarë trupi kom pas se kom prish për këtë kjo. Si trupe kumla që kom. Mi që trupe kumla të veç vishe për i punën 6 me nash me qitrë. Pa, qëshja. Pa qëshja. Po, ne të keni tash me fol që u prish këtë një. E u prish për s'pakosur në shumë nejë. Pa shka dhe fri shumë. Nuk të shka pa të nuot i për nona jam, u kene ndash në të prish. Shka nona ju të nona tonë, ma pja. Femna dash. Tonë. Si s'dini mi këqyrë këta femna. Jalla në kohë femna si që kjo, Jo, I këna jo në urt. ha? unë e pëllë mirëm kom për tash që më keni bo që është të qitërjeqe. Po, ca ke. Pse më keni bon? E qysh më keni bon shumë sa? Unë këtë gjosh migjës. Pse më keni bon shumë sa? Po të më keni bo normal kyë, ti qashtu një laftë keqe, gruja jo të qashtu e, aje tjetëri zëllëm. Na em zëllumit dhe bën shkërëm dhe bën. Pse e ull vete tretar? Ja që pilqen se këto na kanë dhonë në shpe, më se leni vetë se ik. E po mirë, edhe për më vesh bukur që shto si unë, shkoni te Melodia PX. Atë. A shkoj autobusi po, A? Shkon autobusi, shkojnë krejt, Melodia PX, kështu. Bele të melodia vesh kërë me një peshkere, këtë ish, atje ju vesh. Atje ju vesh. A është agarush tu? Po, që atje pa flanë A mrapa është, Ka a? pa Mirë, topa. Betja, Dardonia, ku janë? Tek mrapa. Mrapa, a? Ja, i morëm I rrugës. morëm rrugës, ka thot tonë. A, kena mi marrë rrugës. E po mirë shumë. Te uta qenë ka këtu? Të uta, Po, vetë jam ti kom që atje për. E kemi tavla baraliun tu, a? Dhe kjo po kthehet, a? E kemi lullin, Po, që në lull. lull voshtërin. Lull i këthejet bashkë të sinda. E Bajram Gigollin, ku kalon? Bajram Gigollin. Vete ka do. O ja, o zamën se shumë e duat mirë, shumë është i mirë. Edhe Bajramin, a? Pa, Bajram është i mirë. Me ato qysh e kom Na kështu? dojnë edhe nonën ati. Unë të ama? Ja, pete që ki Sabina, unë e Bajramit për thua? A, përse ku e Bajramit të? Jo, ai Bajrami tjetër janë dy Bajrami. Jeta ashtu dhe ki, pa dhe tonë, se për ti jetë hotri, ti jetë hotri. Na jemi tha Bajram Gigollin. Po de? Ti tha Bajramit. Po de po Bajrami. Ja, Bajrami madh. ja. Bajrami vogël. Bajram Gigollin ja përshëndesim atje larg se ky është tandem me to. E Bajram Dobrën e kemi musafir veçantë. Këto dy bajroma E. shkoj ka nërmjet. A ju si të përmenet emni Bajram? Ti mu e gjys. Si për mene ta mi Bajram më shqetë trupin a im? Se? Më kujtojt Ramazani. Që naj moment. Po dhe, apo bëni që apo ka lëni mirë krejt? E mirë, kishe po të kujtohet në një moment kështu me Bajramin, Bajram Dobrën? Ja, i vogëla Bajram. A i vogël është, a? Ti e plakur orkë. Ej, mu edhe me këtë burë në Selvetit të më lidhë pak diçka. Me Selvetit Salonit. Ku është Zena? Po Zena. Nona Zenes. Mëtra. Ba, Motra më kanë me nonën tona? tash, po je. Qa ki mori? Mas kanë ndryshuar kesh në nonës pidetin. Në digjim të klosh sa. Apo ujnë shumë ti na im. E po mirë, edhe unë po ullën edhe po ju falenderoj nga zemra të gjithë këta që po udhtojnë bashkë me ne në rrugtimin ton drejt në Don, drejt Kosova, a sa mirë. Se kemi musafir nga Gjermania, ba. Hajde, luze nga zunajnë du dajnë. Was hast du gesagt? Ma zunajnë du dajnë nga. Kjena dhe prej Kanade. Nga Toronto. Nga Toronto. Kemi Qamilin, e? Qamili. Qamili ka dhe një shoqat atje në Toronto, dhe Samir që po udhton me neve rrugës pej Kanadë, Gjermani, Prishtinë. Qamili përveç shoqatës e kom për drumë dhe biciklën. Edhe Mercedesin. E po mirë shumë. Je më knaqe, valla. Valla autobus e mira as policia se nolin tonë. Jo, dhe je vjen kesh policisë me nërë. Mori, jo. E Samir me shku në Kosovë me Sofia. Ha? Thojnë vën jetë. Tini me edhe ke bo shumë gurbet, mos vetë. Ashtë për amdet që sa vjetë me martume me burin, për kur qkejt e të mitit, dhe që është hapet zamra. E pse ku ke? Ka ato. Ku ke bo gurbetin ti? Gurbetina, për është Në Lëpsh. dhe buri, në lëpsh. Tani na 2 vjetë më konë edhe në sfeqel. Që? Sfeqet për drejës. E po mirë. Unë kilin edhe aty që ashtu. E po mirë. Edhe unë po ullna Po që mëre ma që ki pantollar. Pse si mos mi pas pantollar të zban më ulla? Po më pa lidhe me thonë ma se ki mëthën, po ma se ki pantollar të lë. E po mirë. Edhe çka po këndojmë Ha, apo? po këndojmë po shkojmë në Kosovë. E më na jem, diçka më kujtue. Po, fal. Jem kon gurbet shumë, tash edhe ka gurbet, po tash ma ndryshe se o jeton tas pas napi, nuki, tuki, kallaj. Po këtë një herë tash keme thirë gugutër, veke guguta, e shkyshe një letër, jafshe ka e me thirë, e që ke letën te prend,
të nana, të baba, të taja, të aj. Shtirës, bilem këtë të kam gjejo të pa të shtirë, zisa në kajta e kam gjenë letën nga Kosova. Që? Përka që më vaknu e qëtën aftë bërë. kujtohet në 82-shin. Po? Pa shumë të treshin. Ja, 82-shin, ka pa ta qu një letër pej Allamonit. Po vesh letra ke qu se san tjetër. Po? Kështë ka deshe me qu më t'i qu buzda, Po ushtje se s'ke pas buzë. ja pa ta qu një letër pej Gjermanis. Edhe? Ja vizatune me zemra, Po valla, me qira, e qira. me mushknije, një letër ta kashit. O katish. Ja pa ta këthuj anglisht atër. I love you, Shafi. E mujtë që pa ta morë vesh që ka thonë. Se anglishtin, ja? E pa qu të ruzda me përthy kon. Translate, Albanian. Po me qatë letreve që ruzda në boni për veti tani. Kush ka guzu kur ruzda? Ka guzu. Po molli për adhe, molli për grun, po të përvlojke. A për atë dhejnë për para, a për grunë? Edhe për para dhe për mash. Po, me rëndësi është pjesëmarrja. Po qishje. I lus gjithë ata. Kthehen në lindje, kthehen në dhe, kthehen në dën. E shkon jam kushtet se kej kanë më këthy vallahi. Zoti ju poftë ju rujt, perenia ju paguft. Ja pron pas atje. Se bashkë i ka folë dy Ja, ja. shusket. Ja, ja. Hajde se përshkojmë me këtu bileta Po që një bilet dhe i Frankfurtit. për Frankfurtit. Allgemeine Na Zeitung. jemi në serët në autobusin më të mirë për elevators, keni nderin që jeni në autobus,
mundësisht biletën me Po, pagun. sa kushton? Deri ku deri në dënë, Deri në të. 40 euro. A me leda pa led? Dytje, E lirë të kosht? Faleminderit shumë. veti dytje, shtrajt vidal. Bashkëshortën. Dhe isha më A s'hajde ka me 20 gru. do me thonë Nuk kam pirajta. tima për momentin ta kthej kusurin. Jam i mirë shërdhet. Aja sa keza kusoj. Kam derën dhe knacin. Bre vesh pak, pa e kry me mu, mos fal me njëri, ja? Kam derën dhe knacin se je pjesë e stafit ton në autobusin Barileva Turs në autobus Brillant Aeroplan. Po, raket, po. Po, pagesën e boli Naimi, faleminderit Edhe shumë. për mua? Po. Se unë ma e sa i qita brina. Dhavi Naimi ta? Unë në bilet e Prishtinë. Ani bilet e Ma, ne në Ti? të vine me. Prej kajt vjen? Unë vi prej Kanadës. Prej Kanadë, për ty Po, deri në kushton, Frankfurt. për ty kushton valla $200. Kanadës. $200. Keni senet ju? Qa që bojnë? Qa që bojnë? 100 euro. Okej, 100 euro. E pse ja rritë e këtina, pëso është një kanotës, ha? Jo, aty po këta bakshish, lore, kanë marrë. Me të bakshish. Që a merdi pare Kanadës ju, ha? Gjithsesi, që s'marrën pare të Kanadës. Ani që janë këtu para të këta Kanadës plastikës, nuk i hi ujtë kërka. A janë që tu Kanadës? Jes janë aty Kanadës që të janë Kanadës. Që Kanadës biletën. E kanë edhe këtë dushkin. Biletën, puta. Faleminderit shumë. Që kjo? Biletën ja dhash aty. Moshe qonë të Kam vlerë se Donald Trump ja e ka... Faleminderit shumë. Mirë ditë, Bajram, edhe ti me autobusa, ato ka prish kjerri, mos të ka shpërthej guma. Shumë i ki zonë në mirë, fërtë në mirë. A ka mundë si biletin në pagu? S'ka lidhje, 40 euro dhe për ty dhe për gjithë bashkëshortën tonë. Kjerë ma vënë, garantë. Me shoko, ka shko me bashkëshorte. Faleminderit shumë, shumë ishte njëri mirë. O, Paulan, a mujtë si e mirë. Shumë bre t'ju shkrinë që të balada. Vallaj mazi se me kontor po dukesh. Edhe për ty 40 euro, besa për ty 50. Që baladën e fundit e mirë, aty me... Pse më rëpirroj se biletat i kështu? Ti me vajtu pak, për ata let që i kum qitë 10 euro të një bik. Për ata let që i kum qitë me balad, i ki 10 euro të një bik. Qashtë. No? Këto nuk mori bileta se janë me një komision të ardhën në Prishtinë. Ka një qatë e dasa. Jo, s'ka me të njërë shumë, ja. Që i vetë me këtë që abdin ma shumë janë njërin grunë se këto. Sa interesant. Kërë puri i Selvetës. Zena, se i ki 50 euro dhe ti. 20 për vetë, 20 për selvetën, dhe ti ki për... Për shminka. Për shminka? Ha. Dhe ti ki për Pse reklam që po... Pse ky 20 e Naimi 40? Naimi 40, sepse Naimi vitë sa i kam jellë flekët e dishysha dhe i familje. I vinë brak se kom e pagu ka gjëshëm. U kry me to, mirë faleminderit shumë, jem lirë. E një mirë? E një lodhë? Po faleminderit. Og, Ha. që poret, O, po biletën. historia? Biletën. Veteran. Qka? Veteran. Kur bre ti veteran? Veteran. Mati veteran. Edhe veteran i vërtet. Bravo. Bravo, pajto. Qika veteran. Qika veteran. Qika Dhe veteran. qërda. Edhe konotën e ka veteran. Apo, Falderit. Na shi e more. Dita, si jeni a një mirë? Edhe kjo A një veteran. lodhë? Veteran e zonës operative të Shale. Për ty kushton 70 euro. I kom 2 djemë që atje jam kon luftar, 2 jam veteran. Materon të është Vallaj jashtë. motër edhe 10 mi pos ushtar, për ty Ai, s'ka ata i kanë pare, ti Po ti kanë. që sa venë në ke zoti, në që... Shko lidhje të... Ai gore. Shko ditë e fundi autobusit. O, ta djali jam. paguajt. Po më s'pekon kja. A ti çfarë balancimi për ta mon autobusin? Kallëzoj? Shërda. A që që mujtë pak si në mes? Si në mes, që me mojtë. Ani në mes. Po i motër si në mes, po 2 astak na shkun. Po, Ta autobusit, jo kësi Mullë me astak me një anë qipri. këta tjerë t'ishin O, hytë djali nalë. jam. Ka pësheqioneve të treta mull për me mojtë balancimi se. Sofia të një mu. E, ato kalle. Përshëndetje lëll, si e? Ti e lëll vështëria, po. Shumë i kia ta gishta perfekta. E, këtë po kuj bjen ati. Me qua kështë, si bankomat, qa merë pare. Po, e di. Lëll kushton edhe për ty 50 euro. A edhe këtë donë bukur? S'është problem, 20 për ty, S'ka 30 kushten i ki ato. për Bajram Gigolli. Inshallah të kjenë për Allah. Bajrami s'është kështu, po s'ka lidhje se ti me ton flen. Orkestra ti? Orkestra ti. Bile, më subshti se të qti me pagu dhe për ata 2 tjerë, që janë orkestër, po, vëllaj. Më dhe, faleminderit shumë. Shufer, në stacionin e parë, ka zbritje. Apo kaloni mirë?
Rrugtimi i mirë. Barileva po na çon në Odon. Adelin? Si Adelin? Qysh po thon? Mirë shumë. Po shkojna në Kosovë në Odon, a? Po ti me jeton vetë në Kosovë, se ki problem. E zonjen gjermane çka ke? Kunat e kam ka. Kunat? Po. E pse kunat? Pse jo kudit? Vigit? Mirë. Mirë, a? Ah, mirë shumë. E kunati ku është? Kunat i ke? A kunati, a burri këtu, a? Ti ule me kunatën, me kallëzu që e donë shumë, a? Mirë shumë. Po masi kjo e të në Gjermanitë, në Kosovë, duheni shumë, a? Po qështje. A vizitoheni? A vinë shpesh? Po, vinë dhe përshem. Emrin e ndëruar? Bianca. Bianca, a vjen shpesh në Kosovë? Po. Sa herë vjet vjen në Kosovë? Një herë vjet. Kush lyp ma shumë në Kosovë? Ti a burri? Unë dhe edhe burri. A të dytë bashkë, a? Mirë. Mare që pëllër vrejt po kërdi tauletën, me shka me kalue. Pa, ku si shti hunë? Ku ke? Taulet, u prishtu jajanajmë. A po, a? Veci me pos në autobus, veç këtu e gjonë. A pëse s'ke belu që ka, a? Kurnit, shaferoga! E, më falë që po të thëmë për që ata që e bona kashkën. Ata shko për nish. A një mirë, aulet më E po mirë, si po kalon në Kosovë këto ditë? Shumë mirë. A të pëlqen Kosova? Po. Si vend? A u zhvillu Kosova prej mas luftës? A duket që u zhvillu? Pak. Ndërtim, pak po, a? Sa mirë. Po, kam u zhvillu edhe ma shumë se po në ndihmoni ju. Pa që shek, na qumë fitness, ka mu bo Kosova. E zhvillume, a? Zhvillume, ne hem se më falë se dërhyna pali dhe kushet. Adelina është lapjane, jotja është. Kohit? Shajkovci. Që shaj, ti e përba pësht? Po. Që shje Shajkovs? Oj, dojnë la losa, që Shajkovs mu bo lok në të kom. A Bianca është, e cilit qytet je Bianca në? Frankfurt. Kada se ma këtë përzi, Bianca Shajkovs me që njamëra? Ja, Bianca është e Frankfurtit, e Roman E Shajkovs. ti prej Frankfurti për vet, apo do këtë Kosova në qysh, pa qysh ka me do katastrofë? Ja, i do këtë mire. Bianca që shje? Shqipë fula? Oj, dol, kështë ta kam sur Shqipën? A kem su e gjuna, a kem su dhe të shirë tëna, dhe? Apo krejt? Krejt? Apo full zdyti? A kam su me full zdyti? Zdyti, vjen mosafiri full. Po jo ka qëshije. Naunën e babën atë mëtëre, ato që kitë martu me lëpë që kënotat e vete qëshije. Mirë pas kanë marrë fjatë. A ti qështë me full? Selvetja kanë resflë. A keni bia ju atje? Bia në Gjermania, keni? A i me një bijat? Ha? A flajnë ato vetë është tin tani për juve, si të na? Ja. Jella hespet e premerisë edhe vetë je bi. Pa, e dëgjove që ka tha. Ja ka regullu flokët Selvetja, se dhe Selvetën e kemi në autobus. Seliveta këtë ja dolla plot, e paska dhe këto. A? O që am kruhet që të da emi. Për burë në Selvete, që të më kruhet që të Zenën, a? Që të më kruhen me të bete. Vajnon, kanë mundësia kruju. Kruju më aftina, Po shliqa. janë të orë mundësia kruje, për 1 milion shqiftare këqyrin e mision me së mëj. A, po, a? Po, E po mirë shumë. Hiq, bisedojsha lirshëm edhe me Adelinën edhe me Biancën, se janë një familje që ka po bashkë me neve po udhtojnë. Edhe do të vinë bashkë me neve në Don. Bravo Iko, keni marrë bashkë me njëmë në donë. Edhe Macedoni keni marrë me pi qaj. E që shpi ulesh burit huj aty? Ha? Bianca po të gjelozën që ju ke ullë. Veç pak. Ti kush je? Tezja, aj dolla, këna! Jali, burë me tezën atë të bës, që me të arrosë që blokë. Grune kam çdo ditë e shoh çdo ditë tezën e hënë vetë. Valoj pun, a peshe, me një mësim qika të kësojës, qëre kjo e Gjermanisë, nuk gjelezojnë. Jo. Gjelezojnë për të qysh si ma me, asi me kanë gjelezojnë këtë tënat. Po tënat, po ti hale e gjelozën Salihin. Nuk e gjelezoj, veç që vjen noti që butollë më nëna me bonires për mëj. Salihin, Po, a? se stu ta kur që ma merë dikush. Ja, Po jene ku morë si me të njëfë Kush u modernizua, ke po qëfar fëmishet bukur, qëfar? Po kush ja ka pri? Vajnon, a thonë nuk gjelezojnë kjo në Gjermani? Jo. Po, kjo gjelezojnë, po na nuk e kuptojnë atë gjermanisht, na vetë A na ta gjelezojnë në Gjermanisht kja. Na ta gjelezojnë, qyshe me gjelezojnë, a vun të ishte me mentar kurtishin. Ja me taulonti. Ose me taulot me balota, a vun. A ke vujt e herë kështë? Vajnon pa dhe njëri u funë normal, po se kanë gualla i balotin e taulontit. Pes kje vun me muzika anglisht. Po, atjel shojmë një balot taulantit. Po, a po dhe me dëgju një balot mirë, këngëtarit tonë, që rjaftir? Taulant Baraliu. Taulant Baraliu. A po dhe? Po, a? E, po mirë shumë.
Mirë. Merre qëta uj, e va deti që të lula. Vejlë. Po çka ki? Ose përse do Ai cum zë komën ke. Po ti të përgjën. Po kishi. Po kishi e për palë. si e do, Vai. Até já nem mandi. Oj Sofi, Fal. që ku ki selvetën aty? Di me se qërë, të jam që ty e kam. Po çka i ke ngushtu ashtu? Se ku ngushtu pas për çani ran kur me fol me kërkan. Ai shpitalla në kohë që të menu me talentin e kim të komë kesh. Ki plotësisht të drejtë. Nuk po lëshoj në arenë hiç. Çka është kjo puni me? Unë tu kanë gjitë diçka. Çka na e ka gjitë? A? Një farbishti, mikrofon. Shallan. Pa për interesant për E Samir, kejt Sofi po kthehemi, a? A Selvet? Edhe ti me zenën me neve, me Leonitën e me Agnesën e... Masina, Ha? Këtë për këtë selvet që shie? Apo një është mirë? Dhe këtë moment a je lumë të? Ate që tash për vetë që shi, A, ha? ja, këna vetë, është ati tash pra kamera dhe me kamera na. Ma Gelozati pak selvetin, hajt kallzo. Vallahi Bunoj sinqer. pa gelozar. Bunoj sinqer, hajt. Pasha, zoti Se për ti që të gjelezaj. sinqer ti e po Pe, hajt. vesh plisan për gjelezaj. Sa? Që ka burri që shdëhet. Aj, ku ke dashurun zenën e Ja, hajt. në kem dashuru, se në kem të vjen. Për, thojnë, burit për trojt, burit për zëjnë. A mos je dashurun bes me talbaun. Pas pa të dashuru. o shtijet se që atje në ko bashkë për shem dikon. Apo? Alje, I Felje. kanë ka përcy hekra. Ani, ani. Selvet a vlodhe verës. Ja, ja. A keni pas shumë punë? Mirë po. O, arja Famësisht, tesh. ha? U martu më shqiptarë, shumë, ha? Valla, ka njëherë më moshke një menje që ka 2 herë po martohë. 24 në 24 keni punu, Po na im se ha? ata kanë me repriza, si na mbjellën. A dhe këta repriza? Po, ma, jo, nuk sa fsha martohet Anu. sonte, për reprizën e që martohet edhe herë. Edhe i herë. Nita grove. Ati është këta as repriza as premierë, Ja, zëmë. valla kjo. Për na im që me So ju ka prish antena si arrok. Unë, veç kjo është na që ke kësu për hes për para, s'është për në cijan. Jo, dhe autobusi atë hecë për para. se ka- Jetë e pash me kësuve. Se autobusi s'ka ku jes pa kon kësuve për para. Autobusi me drita shkën e nolës, sa që drejtë. E mirë, a e kon të selvetën e herë mu regullu? Korrejm. Korra Greja pse? ti ku posi ka të nejtë, që me rëllu ke shamia slam. A je? A shamia nuk në reqë, se sa ka të që të najtë më A ula. ishe shku drejt pak. Ha? A ishe shku pak të selveti, për të Jo, se unë kesh drishu. Ata heqë shami pak. Unë kesh drishu. Për ne, ti mi rive shkallë të zehju ek. A? Pe jetë sa për botë Si të në më rina në Prishtinë, kena me të qu të selvetja dhe ka me ban ndryshimin të ti. Apo bëni sti për tokë sash? Qa ka lidhje për tokë se me flok? Ja thasht frim nga pak dika. Nuk sallën frymimi, po sallën ndëlimi. Në pedis, unë e di vulkanizat kesar, lë. E vetë, se di këtë këm për frim të kështisht e të... Lokaliste veteranë me të frynjo ty. Ej, ata veteran, me ata veteran. Mirë, mos tina ma thellë, çka po lyp me të fry ty? Ha? Ah. O, valloj, Njone ti gume shkone më mi kompot. fri kërë puri tam se këti i fry për mas. Po, A për te, po, valloj. Thash kja ti vetë ku ka nevoj dikon. a? Ka kunën që Ja, selvetja të grimos bukur, të regullon flok bukur. Po na em, ka pas raste vetë të selveti, ka pas raste me pru e burri vetë nusën, e ka nërjesh ke krarë burri vetë ka vetë ku nusë, a nusën për para. Për para. Qa është bukur që ka po? Që kanë rejtë? Si ljepke. A ti për që ata ishën në rejat aty, Po, ha? vla qeth e qaj. Mirë, Edhe kur- mi nërjesh, bravi kjo. Kur piqon, a i thune i herë në resh manjonën ma mirë për minoti tjetër si të ka i dhunu. Vaglet se du qeth. A të voglen nga? Apenis. Që shma vjerë, që shma vjerë. Ke ka guhen e madhe, ke madhe. Je vla pëllën. Po kjo Badiova, kjo i në resh njajti, regullon mirë. Apo bjen provokim, hisë më të besaj. A selvet, a bjen provokim kur kërkon kjo qështu, ja? Ja, veç kërë mram, je bjen me zenën. Unë për me kem ja. Për me kem një. E Leonita që se ka lëshu guhen hiç, a disa Ja, flet herët aty. është. A herët Të është? thejmi kënina i kam rëmë. Ja, ke ma shumë e krem. Selvet a ke rrit numërën e punëtorëve si vjeta. Agnes. Sa ku mi zonin për Ja, këtë. Agnesa, Agnesa. Agnes. Agnes është. Se Selvet, a ke rrit numërën e punëtorëve këtë vit? Jo. 43 ka po. Veç goxha shumë punëtore ki, ha? Edhe një shtëpi model, absolutisht. Përveç model, përveç me mirja për ondullim me grimosi e kështu. Vetja, femër model. Po, absolutisht. Shamili e ka bashkimin vlla, ky që është me neve, në Toronto e ka një kompani si motre ju e kështu. Ka qenë... Edhe ka qenë verës, edhe ka qenë... Bashkime. Kështu që derën hapur e keni, a i kreti planon kështu.
stilistat edhe. Edhe që keni mshelë, më një me qelë, me qelë. A i morëm të korda për t'i kuen? Selvet, apo do në me ndëgjue, qëka vi preferon autobusit? A Mihirien me knu, a Bajram Dobrën, a Lullin, apo me radhë shkojmë? A ljoj me ta. Ha? Lullin! Dikur që ma ka bo një kont, e ma ka kushtu ta hausa me ta. Bravo! Bravo! Kush pi pjesindit kur pak lërë te bre? Pa pibi vetë. Pa që ta. Hajtë më rënë ty të këndonën të përqove ti ka qaja. Vesh në anoshe kem Kush më muj me tolë pisë. Hajde me në një. Si ferizoj, po do këtë dojna me shku me pa kryetarin që na ka premtu që po punon
shumë çapo më. Bahtiri, Angim Bahtiri. Mirë dita. Mirë se vjen, Ku kemi kryetarin? Kryetari si zakonisht në punë, mrena ku punue. Se i kërkum zyre se gjatë? Pa në punë është. Se puna? Ku e di A mujna më punë. shku me gjithë? Po, gjithsesi. Ata zomë kështu në... Po, e zomë, mirë se i një orë gjithë. Hajde, unani. Ja pse po buan zemra ime, jeton e lidhur me kujtime, nuk di më parë të qaj, atë këndoj. Ta morën këngën e të branë, e tash ty i bri po të ndanë, por ti do jeshe imja, ti për gjithmonë. Sofi, veti, ku kanë kryetarin? Tani ku keni kryetarin se të gjojna kërkon. A keni shti nujet për... Punëtor ai. E ta shprit një herë? Prit se du të me dalë ta. Është tëllë që t'la më në meritë. Po së mos e kime gjiru të me. E kryetar mirë se të gjetëm. Të kërkum të komuna, nuk të gjetëm. Kryetarën e kene veç po është puna. Bravo. S'ka lidhja, është komuna, është jashtë komunës, është punë. a treg- 24 orë për 5% qytetarët mirë. Na, si Odeon, këtë ekipje me plot publike, jemi të këthy në Kosovë. Në... Shëndetje kryetar. Gjithmonë e ka punëtor. Bravo të goftë. Kryetar. Në udhëhecë delegacionit. Gabon ka Në kërë shetë krejt trupin se hina në zyri e mësuar sa këmish kryetar të atë unë, kamën mi kom të bu me letra. Pash është mjetë në skojta, se s'ku pëse pravët kohë. Qështë të me punu, mo mashtini qështë të me punu e pravët kohë të për ta uqëre, si qështë kur shyte, e shtina lojna. Komplimete, pravët kohë. 27 gradë zep, sa është problem vëllat zotë të 27 gradë. Kryetar veç pak? U pasha, prit pasha, shpirti, prit Mari, prit, oj Sofi, oj Sofi, oj Sofi, Da u im teshat se pa e gjushe kësha. Valla kryetar, në misionin herën e fundit kur kemi pas, na ke dhënë shumë premtime dhe jemi rrugës të kthy për Kosovë, kemi dashur me Qehy Mitrovic, kemi dashur me të zonë kështu Befas, Gafel. Që thot po, sidomos Sofia Livoric kishte qefë, se na ka thonë kështu e ka marru kështu e... Oj, Sofi! Edhe e bukur shumë të zetën punë. Dëgjani na emë, unë ju e dini shumë mirë pse më këthy këtë vetë. Dhe këtë vetë nuk më këthy për asë një interes, për asë interesin e qytetarët mirë. Dhe do t'jem shërbim ty në 24 orë gjithë mandatit 2 jatë, për ta shtë tretën e ma nuk e di. Ta kena thirrë në mision, që të... Unë kam premtu, po 700 për tyri për realizën një nga mirë, po për të fërë. No, e te pru no. Në këto raste s'ka problem, ma mirë. Kryetar, si dhe rata kënë kushto kusht pengan, janë gjatë lastikët të qëfare dyshdet. E gjumë, edhe e gjumë. Po t'kallëzojtë. Ja të zdoj shefit ekzekutiv. Shefit ekzekutiv. Bravo. Pirmon të ta Po, pistolet, kusht t'ju pengan. Edhe një pyetje kam. Si s'merr kështu çdo mandat ka një komuna, e din edhe minëri çka komuna. Panat bile. Nuk e lëshon Mitrovica se lëshon. Që s'të të Prishtinë të dhe. Meria së më Shojmë, Meria, qëre, me Merin një në rritë bashkë. Edhe dua shumë. jemi kushëre. Rrëtë kushëre dhe jemi në zatë. Edhe na ime e denë, Jemi në zatë. dhe nur ti do. Qish? Arfeti do në dhe nur. Ti do një dhënur se s'kiti qëfar të dhënur? Po që ata i kanë... Okej. Edhe bijat i kanë të meqë. Sot jemi arë me zonë kryetarin punë dhe po na intereson. Kryetar, kjo është një qendër? Kjo është një qendër multifunksionale, e cile këtë aktivitetet e tyne ka me sport, kulturë, dhe këtë kemi dhuratën nga bashkësia ndërkombëtare bashkë me financim komuna dhe qeveria e Kosovës. I kemi bërë 3 projekte që ka kushtuar 23 milion euro. Është qendra tregtare, e cila sot do dhamë në shfrytëzim një kompanie e cila do të bjen
shumë brende nga jashtë dikon ka 17 brende që do të vinë në qendrën tregtare. Qendër tregtare, shumë Dhe me ato në mes qytetit. me atë qira që e kemi dhënë 24.800 duket euro, është destinazuar për këtë objekt, e cili ky objekt do të mirëmbahet me ato para, po edhe ato të cilat e gjeneron vetë. Këtu e kemi edhe kompanitë ndryshme që do të vendosën, ne këto jemi duke përgatitur për shtunën me bë hapjen. Këtu e kemi edhe fitnessin, e kemi edhe të kaj boksin, e kemi basketbolin, volejbolin, basketbolin, e kemi nalt, e kemi edhe biblioteken, e kemi do të qendra që do të bëjnë disa restorana atje, do të bëjnë edhe do të qendra të dhënë në shfrytëzim për call center, dhe gjithë kjo objekt do të jetë në shërbim të atyre që dëshirojnë të ketë kompani tyre që gjenerojnë parë për to, por edhe për këtë objekt, sepse ne këtu mas pari kemi ndërmen gjithë shkollat, gjithë fëmijët e shkollave fillore do vinë dhe mësohen noti, por edhe për masdite, për jetë mbrëmje, për njerëzit që dëshirojnë notimin apo flesimin. Për qytetarë. E mrekullueshme kjo, tamam si me hy në shkollë lënda e notit. Ki nevojë edhe ti për do orët notit. Ja, zonë sa të kisha mësua kryetarë dhe diçka tjetër, kur hinën detin ujë edhe mos me po qishen. Që të kisha mësua, që do të me hin ujë, ku duhet për ata? Standardet të kena dhe standarde evropiane, me nxemet qendrore, kena me vetë si mënyrë perfekte, do të këtë treja në mënyrë. Kryetar, sa njerëz pritet punësohen këtë qendër? Këtë qendër 540 veta. Që kjo është rëndësishme? Kryetar, a mu i bu baba Lori Mitrovic dhe që vlodh jem? Po që të lutë të shumë. Ja më mojnë me që të ftyre me shta kryes së rrugë. Sofi, kryetari ka pas thonë, jo që tohet atje letrat në konë Kejt me letër, vesh në hem. Jo, kejt me letër, po kjo është vesh një pjesë që kjo që Vëlli nati për vjesë, kejt pi bëzë, po më i menzonë më shkërkër. A, të më nume Jo, jetë. që aty Mënu për kejt që bënë. që aty që ka pas letër. Nuk i ka bo, do tjera s'pishohem. Që na ka qitë letër atje. Ska mujt besej. Kerejt i kije, përgjegje. Këtë që e kom pas letër, tanet janë në ekzekutiv. Mosh aty, bëj fotokopi letra zona shumë. Jo, gjitha janë në ekzekutiv. Kjo pjesa prej urësimit deri te liçeni atje, që është shtrati i lumit, do të ngritet 3 metra gjysmë, do të jetë si në ujvara atë, dhe ja pushimorja që e kom cek atë. Tajt në javë fillon puna, do të thonë, u zgjedh operatori, janë kryetë dhe fillon puna. E kemi tajt ekstra, që jam të treguar ditë, e kemi lumin Sidnica, e cila do të hijet 7 milion euro, i kemi ndarë për ta, që do të hijet komplet në shtratin e sajna, dhe nalë do të jetë një shqytetore për qytetarët më shëtit edhe në atë pjesë atje, dhe me ndryqim, po disa ullë që do të ketë që Sidnica nuk do të del nga shtrati sajnë për me bot dame edhe në coka pëllore, por edhe në banem që janë disa shpija në atë pjesët e të lagjës që i ka marrë për para. Tajt nuk do të kemi. Kjo fillon si vjetë dhe përfundon e vitin ashëm. Ate kena marrë vitin tjetër. Ishtë kena marrë me këmte se të është në autobus. Pishinat të cilat i kom premtuar se do të realizohen në Mitrovici janë të pishinat më të mira në këtë Ballkanin, ju sigurisht që se keni kohë, na mundën në shkumi pa, që kanë filluar dhe në mendoj që në vitin e ardhur do të jetë funksionale komplet. Që të dojsa me dalë nëse i ka përmend tjera, thësha janë të punua, që është të boa. Ne si komunja kemi dhënë 5 hektar tonë, tokë, në shfrytëzim për 99 vite, dhe 0 toks, vetëm marrë 2 kompani për me investuar 2.13 milion euro. Atje Ato janë na mundë më shku me pas ose keni kohë. shkojmë, po, do të shkojmë patjetër. E shuam edhe çka kemi plan me bërë atje dhe do të tregoj atje. Që ta uj ka orë kryetar së më interese ka u mush. Ka. Se thashtë është mirë tha dhe për tension, kush ka tension. Po, me hi mu la shty tensioni 80 me 120. Ti që shë ki tension? Ujë tërmale kemi thash me standarde të larta. Absolutisht, mrekulli. Jo, janë të du të me shpraskese. Oj, Sofi, tu ardhë rrugës që të ku nale, që shë po në rrugën, hajë, rrugë i kryetari. Po, kryetare që lanë shumë mira tabelen aty, ja kalzova pak ty në zonë sa të mi. Por ojmoni një fola disa fjallë,
edhe tani Edhe për lupçe. u lajtën pak aty shkon tushi. U lajta bona tush. Që të fort për kam qef me hikret ton mu lajt. Po problemin e kam që nuk kam tesha. Ata fotografojmë sa lihin që tu, se ka qef kë me imitu faqen, kisho konë të ujmani edhe kë. Po, la kish do. Me skuter, Po shkojnë të Ujmani, skuter. kryetar, po shkojnë të Ujmani. Në godzofshi. Nuk e kena asnjë problem sa s'gudzofshi. Ti mos këtë gale valla të imoni shkojnë. A po, a? Kryetari e pri përpara. Po, kryetar. Mos e se ajo Po, tokë jam dakord, unë jam dakord. Gjithmonë ka pri. Dakord. Është toka jonja, është toka shajt, e cila ne kemi dhënë parë Kosova, do të thotë Kosovën atë kohë, që ka autonomi në kuadrët e Federatës Jugoslave, i ka do parë dhe i ka paguar, kemi komplet sa i ka paguar dhe kush e ka implementuar, dhe aja ujman, do të thotë ai lice u financu direkt prej 85% është në Republikën e Kosovës. Amo 100% është financuar nga Kosova. Po, 45 milion dollar i ka vonë Kosova direkt për gjepi, 45 milion jonar prej fondit kinse që është se e ka nda atër Jugoslavia një fond për zhvillimin e viseve të pazhvilluara, 90 milion dollar i ka vonë Kosova për ujmanin. Ja, Këtë petina pa të Ta spjegova. Petuna se ma je fru gëm, a je fru ta që fru i mro, pa mu ka prish. Unë e për fëmije këm që është ta rinija sta. Qëre, njeri kur nuk frisohet në tokën e vetë, shpinë e vetë. Ajo shpia jonë, toka jonë, ata që nora ti friksohen, kurse ne jeni A është ashtë të kretor? dem papa dem. A është ashtë të kretor? Ska të dore ma mirë. Po shkojnë, pasha shpjetë në osë, nuk të në klej, perre, dikën. Ja me re, Janë sa të zirë kretor. njerëz evropian, njerëz paqësor, njerëz zhvillimor, qëre, ju keni një kryetar që ardhë nga biznesi. Edhe nga Evropa. Po nga Evropa 25 vite. Do me marrë unë. Dhe njerëz që ardhë nga biznesi nuk njohin as nacionalitet, nuk njohin as racë, nuk njohin as kufi, njohin zhvillim ekonomik, mirëqenie për gjithë. Edhe njohin Republikën e Kosovës. Sigurisht që ka. Edhe njohin Republikën e Kosovës. Kondertutës. Okej, po shkojmë pra kryetar. Faleminderit, ha. Ovën Mitrovico na rehateli, kanë gjallozin në preu në feri. Hajde. O kanë gjallozin në preu në feri, o me buri po në dreta sherin. O me buri po në dreta done, o kanë gjallozin shone. Ja kemi do 18 hektarë tokë universitetit, dhe jam duke ndërtuar, jena përfundim të universitetit, tu e kemi lënë edhe për konvikte, po edhe për lojna sportive që të tjetë bata të universitetit. E cila drejtime e keni kryetar këtë? Gjotas. Në thonë drejt anash edhe mrapa. Drejtimet. Atje e kemi ta 5 hektarë shkollës amerikane, e cila ka filluar të punon, është pjesën e dytë, e cila të ketë 670 studenta, e cila është investim direkt me Amerikanë. Bravo për Amerikën! E tash ty i bri po të ndanë, por ti do jeshe imja, ti për gjithmonë. Se dita, se këngën ta kanë vra, pazar me ty nuk ka, jeto ti Mitrovica ime, se këtu jam lindun edhe jam rrit, ty të kam ylle drit, ti zemër jeve lidhja ime. Se dita, se këngën ta kanë vra, pazar me ty nuk ka, jeto ti Mitrovica ime, se këtu jam lindun edhe jam rrit, ty të kam ylle drit, ti zemër Mitrovica ime.
të treguar se ata që kanë thënë që do të ndërtohet pishinat më të bukura në Ballkan, janë këto që janë duke ndërtuar. Dikun pjesa e tyre kushton dikun 13 milion euro, sot ne komune ja kemi dhënë tokën falas për 99 vite 5 hektar tokë dhe janë duke bërë një pishinë jashtëzakonisht të bukur, e cila i nxan 2200 veta që mundën të trashëgue gjatë verës. Edhe akvaparku ndër më të mëdhenj në Ballkan. Më gjatë. Pastaj është projekti i cili ne tani që fillojmë implementuar, të cilët do të jetë shëtitore deri te ura hibrid, do të jenë mbyllura shumë druj dekorues, do të jetë parku botanik në pjesë veçe me mekanizëm punuar, dhe do të jetë ulaz komplet mes dy brizeve në lumë brana që njerëzit më ullë me pi kafe edhe më shërbim nga një pije të cilat do t'i vendosen, dhe do të jetë diçka jashtëzakonisht e bukur, do të organizojmë një tren nga ura hibrid që do të shkon deri në nalt, atje do të kthehen për pleq dhe të rinjët të fëmijë e vogël që dëshirojnë të qarkullojnë rreth liçenit, do të jetë diçka e bukur, se s'ka me të shqiptar që s'ka marrë në vizitu Mitrovicën. Kryetar, na kemi pas dëshirë me të kontrollu në kuptimin ma pozitiv. A i ke realizu ato që i kemi bashkë bisedua dhe unë në emën të Deonit e në emën gjithve të përgëzojt, falimderit shumë, a ishte knasi. Falimderit për ju. Projekte gjigante, realizime gjigante dhe është vërtet, gjithë do të vim Mitrovicë me pa, me shiju se unë në Mitrovicë personalisht ku këna arë veç makinës pas na pa kur gjo. Falimderit shumë.